Nëse do të thoni ju, Hoxho, farë mesazhe ju përcjell agjeruzve, unë do të ndalem me një histori të cilën e kam lexuar që më ka lënë shumë përshtypje, që mendoj që edhe dëgjuesit që na përcjellin teleshikuesit do të reflektoj tek ne. Thuhet se Dhulkarneini alayhis salam po si ishte një profet, një i dërguar i Zotit, një i zgjedhur i Zotit, ishte edhe një pushtetar i mas. Dhe me ushtrinë e tij kishte arritur një pjesë, pra duke udhëtuar me ushtrinë e tij në lindjen e largët, u ndalet me ushtrinë dhe u thot, tani thot do të hym në një tokë e errët. Nuk ka dritë. Dhe do të shkilni në një tokë që këmba juaj nuk ka shkel asnjëherë. Dhe kush do të merr nga ajo toka, do të pendohet, edhe ata të cilën nuk do të marrin nga ajo toka, edhe ato do të pendohen. Dhe çfarë është ti në shoqërinë tonë ka disa të cilët janë pesimistë në jetën, por kur ata të cilët punojnë se në fitojnë, pse ne të punojmë kur se në fitojmë, ma mirë s'punojmë hiq, ha? Do të thanë, jo besmarëm. Me që se dëpendohen ato të cilët kanë marë, pse ne të marëm kotë, s'marën. Të tjerët që i marën sa marën, kur dalen në atë pjesën tjetër ku vetë se më është drita, të që s'kanë marë, ma s'kanë kur gjonë durët e tyre. Dhe sa ata tjerët panë se durët e tyre mbanin gurë të çmuar, gjevahir, diamant. Kishin shkelën mbi gjevahir dhe diamant, gurë të çmuar. Këto që nuk morën, këto u penduam, pse s'morëm sa këto që i patën marë. A këto tjerët u penduam, pse nuk morëm akoma ma shumë. Andaj ki muaj i shenjtë i Ramazanit është sikur kjo lugina. Ecim mbi 30 ditë të cilat janë krejt pasuri e madhe, krejt gjevahir janë. E jani që mos ndodhë që të kalojmë muajin Ramazanit dhe në fund të pendohemi. Se nuk morëm më shumë, apo ata tjerët të cilat e patën mundësin të agjerojnë Ramazanin, patën shëndetin dhe refuzuan dhe hidhruan Allahun. Lusë Allahun e madhruar, që ki muaj i shenjtë të jetë i begat dhe të gjejë të gjitha shtëpitë e muslimanëve, ku do në botë, në veçanti në këtë nënqilë, të kombi jonë, të gjejë në siguri të plotë, në begati të madhe, Allahu ti bekoj me rahmetin e ti, dhe Allahu ti bashkoj zemrat e gjithë muslimanëve. Amin, amin.